Spitali i Lezhës, që prej një jave nuk ka asnjë medikament për të sëmurët. Pacientët duhet që të blejnë vetë çdo ilaç në shërbimet spitalore të Lezhës. Në repartin e pediatrisë, prindërit e fëmijëve të shtruar deklarojnë se kanë blerë çdo medikament duke përjashtuar vetëm serumet. Ata deklarojnë se që prej një jave në këtë spital mungojnë shumica ilaçeve, duke rënduar ekonominë e tyre pasi detyrohen që t'i blejnë më shtrenjt medikamentet që i duhen. Për sa kohë është në spital, dhe keni pasur ilaçe? Të 5 ditë. Të 5 ditë jena, i kena bleve e gjithë. Nuk u kena pru si ilaç në spital? Ne i një kanë pru, po shumën më ne i kena bleve e. Sa vështirë është për të përbëllu për shkonja? Bëllë për zëtën, bërë gjithë kam marrë bile, në rëve shmi. Ta 3 ditë ke spitali këto edhe do me thanë, gjdo zhën këto vim, do me thanë, e vizitojnë fëmin, do me thanë, duhet mu drejto direkt edhe ke farmacia, të marrëm ilaçe, se dhe më thënë të spitali nuk ka vetëm përvish ato paguret e sërumave, asë i gja tjetër. Pim farmacie, këtë janë bleme, unë s'kam asë punë, asë asistencë, asë përkraj, asë i gja. Dhe në vijë këto, doktore, s'ka fej doktore, asë kushke, jo, të s'ka nërë, doktore të shko blej, për të mirën e këtyrën, po... Ja, po kam djallin, ka një javë, që kam djallin. Kisha dhe vajzët, këtë ilaçet ka javë që i blej, edhe për vajzët që e nxura dje, edhe për djalin, këtë janë me çmim farmacie. Vetëm sërumet që vinë se ta dhe parafolësi, vetëm sërumet vinë. Në lidhje me këtë shqetësim, ka reaguar edhe deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim në qarkun e Lezhës, Gjovalin Kadeli. Ai e ka konsideruar gjendje si të papranueshme. Rezulton e vërtet shqetësimi i tyre, shqetësimi i cili ka të bëjë me mungesën e ilaçeve, të gjitha llojet e ilaçeve, mungon ampicilina, gentimicina, mungojnë ilaçet bazë, që për disa ditësh, pavarësisht se gjatë gjithë periudhës në vazhdim, ilaçet kryesore kanë munguar gjithmonë. Kjo është një situatë e papranueshme. Prandaj i bërë thirrje ministrit të shëndetësisë, të cilin e kërkova në telefon, por siç duket nga ngarkesa nuk u përgjigj dot. I bërë thirrje ministrit të shëndetësisë të marrë masat më hershme që spitali Lezhë të ketë ilaçet e duhura në mënyrë që shërbimin të pacientët ta marrin ashtu siç e meritojnë dhe siç duhet kujdesen për këtë njerëz. Ju falenderoj. Për mungesën e ilaçeve ka reaguar edhe drejtori i spitalit Nevruz Bare. Në kontaktin telefonik, Bare ka shpjeguar se prej disa ditësh ka pasur kufizime të medikamenteve në shërbimet spitalore, ndërsa në urgjencë janë të siguruara të gjitha ilaçet bazë.